Ministri në detyrë për Europën dhe punët e jashtme Gent Cakaj në një konferencë për shtyp të mbajtur sot pas vendimit negativ për hapjen e negociatave të Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut. Me bashkimin Europian tha se ky vendim vjen nga vizionet e ndryshme të shteteve antare për të ardhmen e BE-s. Duke folur për reformat shtetëformuese në vënd, Cakaj tha se Shqipëria është duke bërë një reform në drejtësi të pakrahasueshme në rajon e më gjërë. Përsëri ky vendim u shty sepse ky vendim nuk lidhet me meritat e vendeve aspirante. Përkundër rekomandimit pozitiv të komisionit, si dëshmi që të gjitha kushtet teknike janë plotësuar, dhe pas përpjekjeve intenzive të vendeve antare për të rienergjizuar procesin e zgjerimit të bashkimit evropian në përgjithësi, Këshilli Evropian edhe njëherë nuk arriti të siguroj konsenzusin e nevojshëm për çeljen e negociatave për antarësim me Shqipërinë. Mungesa e konsenzusit në këshill nuk vjen prej dallimeve të brendshme në interpretimin e progresit të Shqipërisë, por vjen nga vizionet e ndryshme për të ardhmen e vetë bashkimit evropian. Thënë ndryshe, ky vendim nuk vjen nga dështimi i Shqipërisë për të qëndruar në lartësinë e nevojshme të standardeve për çeljen e bisedimeve të antarësimit, por shfaqet si pasojë e drejtpërdrejtë e një rrethane ku bashkimi evropian është në një proces të shqyrtimit të thellë të vetvetes. Ashtu siç dihet tashmë botërisht, presidenti i Francës ka një qëndrim të prerë se nuk mund të zhvillohen negociata për antarësime të reja pa shqyrtim para prak të metodologjisë ekzistuese të negocimit dhe se nuk mund të ketë zgjerim institucional të BE-s pa reformim para prak strukturor të saj. Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut u trajtuan në mënyrë identike për një shkak të dyfisht. E para, sepse të dyja vendet kanë përmbushur të gjitha kushtet e nevojshme për çeljen e negociatave, dhe e dyta, sepse pikrisht shtyrja e këtij vendimi nuk ka fare të bëjë me performancën e tyre, por me faktorë tjerë rrethanor që sot karakterizojnë BE-n. Fqinji ynë dhe aleati ynë i ardhshëm në NATO kanë ndryshuar edhe emrin shtetëror, duke i dhënë fund një prej kontesteve dekadshe në rajon, pikrisht për të filluar procesin e negociatave për antarësim. Sidoqoftë, vendimi për të ushtye, sepse vendimi nuk ka pasur fare lidhje me Maqedoninë e Veriut. Njëjtë si kurse për Shqipërinë, e cila si pas vetë vlerësimeve të komisionit e qëndrimeve politike të antarëve të këshillit, është duke bërë një reformë në drejtësi e cila është pakrahasueshme në rajon e më gjërë. Ky është një model që konsiderohet se duhet të eksportohet në rajon. Dhe përkundër kësaj, edhe njëherë vendimi për Shqipërinë është shtyer, sepse ky vendim nuk lidhet me meritat e vendeve aspirante, por me situatën aktuale në Bashkimin Evropian. Në qershor të vitit 2018, Këshilli i Çështjeve të Përgjithshme ju përgjigj pozitivisht progresit madhor të Shqipërisë në rrugën evropiane. Cakaj thekson se puna në Shqipëri do të vazhdojë dhe integrimi evropian i Shqipërisë është një proces i pakthyeshëm.